Raport shumë interesant i Institutit Suedez për Demokraci që flet se si çështjet mjedisore janë në krye të listës së temave të preferuara të aktorëve dashakeq kur duan të ndërhyjnë në vende demokratike, sepse janë shumë të ndjeshme për njerëzit, sepse zakonisht njerëzit që janë të ndjeshëm ndaj mjedisit kanë një nivel më të lartë verbërie kur bëhet përkundrejt argumenteve, sepse janë të apasionuar, janë fanatik për këtë çështje dhe janë lehtësisht shumë të manipulueshëm. Dhe këtë po shohim. Por, për ta mbyllur, do t'ju them që në fund e gjithë kjo gjë do të jetë shumë e mirë për vendin tonë. Do të jetë shumë e mirë për vendin tonë. Është e dobishme për jetën tonë demokratike për aq kohë sa mbetet e paqtë apo edhe argëtuese. Më duket argëtuese kur duan që në fakt të shajnë gjithë kënd që ka të bëjë me mua dhe në kuptimin literal. Megjithatë, është argëtuese me përdorimin e memeve dhe çdo gjë tjetër. Po themi në një kuptim pozitiv. Dhe patjetër që ka shumë fëmijë të cilëve ju duket bukur që të jenë aty. Për aq kohë sa është kështu, është mirë, sepse pastaj do të ndodhë përballja me realitetin dhe të gjithë do të marrin, do të nxjerrin mësime prej kësaj, ne do të nxjerrim mësimet tona, sigurisht na duhet të mësojmë prej kësaj. Se si të merremi më tej me edukimin, transparencën e kështu me radhë. Megjithatë, problemi me transparencën është që nuk funksionon kur nuk ka vëmendje. Do të çuditeshit, por Zvërneci, projekti i Zvërnecit, si vizion, pra vizualisht, është paraqitur 2 vjet më parë nga një arkitekt që përfaqësonte investuesit përpara se sa grupi të bëhej më i madh dhe të punon, por kishte ca skica aso kohe që Jaredi i ka publikuar në Twitterin e vet, dhe ishin skica. Këto skica që kur nuk erdhën deri te ne, por u paraqitën në një intervistë në një shfaqje televizive me një audiencë shumë të madhe, u paraqitën nga ai. Dhe me që ra fjala, ajo skicë është shumë më e ndërtuar, pra është shumë më e dëndur me ndërtim se sa do t'jetë. Nuk kishte asnjë lloj reagimi apo asnjë reagim nga askush që thoshte "Mos e prekni". Aty ishin. Kjo është ajo çfarë ju thash në fillim dhe unë e them gjithmonë që nuk ka të bëjë me ju. Faktet janë të mërzitshme, e vërteta është e mërzitshme, ndërkohë që gënjeshtrat janë joshëse, janë tërheqëse. Nuk lufton dot. Pse thonë "Nuk duam të flasim"? Sepse nuk duan të përballen me faktet, sepse nuk duan që ëndra dhe ndjenja e tyre që po luftojnë për vendin të shkatërrohet nga faktet. So they better want. I had a similar thing, much bigger than this. Kam patur një gjë të ngjashme, shumë më të madhe se kjo, në 2018-ën, me studentët, ishte e madhe, shumë e madhe. Like all the boulevards. Ishte gjithë bulevardi, gjitha rrugët, imagjinoni, gjithë studentët. They came out and they were Dolën, some conditions. kërkonin It was kushte, 3 weeks or something like that. They didn't want to talk. Për 3 javë të tëra nuk donin të flisnin. They came here and with points. Vinin këtu me pika, 1, 2, 3, 4, 5, nuk e di sa pika. Dhe më thoshin "Bëj". Ndërkohë që I need to understand. a And you need to Ju thoja, kemi nevojë të flasim, t'ju dëgjoj pik pas pike, po duhet më dëgjoni dhe mua, pik për pik. Në të kundërt, unë nuk punoj për ju. Nuk jam vartësi juaj që të më thoni bëj këtë, bëj atë, bëj atë. Unë ju shërbej. Dhe më duhet t'ju flas. Dhe më thoshin jo, jo, jo. Sepse aso kohe thoshin është me rrezik, sepse është djall ta kthen mendjen përmbys. Por nuk është kjo arsyeja, por ajo ndjenja që po shkon drejt diçkaje të madhe, e që po lufton për diçka edhe më të madhe. Dhe kjo të bën të mos duash të përballesh me realitetin, apo jo? A ndjesë, po gazetarja nuk ka mikrofon të hapur. Ju thatë për uh, organizatat, nuk duan të flasin. Kur flas për ata, flas për uh, njerëzit, nuk e di. Nuk është se ka një organizatë që thotë nuk duan të flasin, të gjithë. Dhe në fakt ajo çfarë është me interes është se edhe njerëzit që duan të flasin kanë frikë sepse kërcënohen. Ka një lloj dimensioni kërcënimi në protestë. Në fakt në çdo protestë, ata kërcënohen, kërcënohen edhe fizikisht, as mos guxoni të shkoni të flisni. Nuk e di, si është njësoj si ato sindikatat e vjetra që kush del nga radhët, durim. Unë kam mësuar durimin, diçka që kurrë s'e kam pasur më parë, por e kam mësuar, ndaj kam durim. Faleminderit shumë. Shpresoj.